Dhe bëra lidhjen që mund të njishte tezen time. Mund të njishte. Mund të njishte. Mund të njishte. Si u prish këtë dynja kështu? Mund të njihte tezen time. Mund të njihte mur, wow, se na la zemra. Na la zemra, pa, s'ka probleme, lapsus e ka bo dhe Nard Ndoka. Ta mendoj që Nard Ndoka ka qenë ministër, ministër, ore, ministër. Jo më Selina shkret që një këngëtare, një vajzë e showbizit. Ajo që dua të them, ore, kjo me këtë Rogertin jeni futu ti Rogertit, o vë. Po lat koqen e nonit, më po e bot Rogertin e bot mret. Po s'keni lënë ku ta di më. Gjithë më ata që si do njeri, ata i doni juve më shumë nga të gjithë. Lëshoni, la, lëshoni, lëshoni mutin, lëshoni, na morët frymën, do na e boni kryeministër në një ditë. Imagjino do bëni një shtab përgjithshëm. Miri, Modh, Rogerti, Luiz Ejlli, kush të jeni tjetër? Ajo, që ajo është, ajo Egla, pff, edhe Gjesti. Do fusim parlament. Edhe prap do jetë më mirë nga çfarë është tani për zotin, sa keq janë këta, ë?